Që e para ju nga shtëpia mos ndërhyni. Se jeni bo, e di se jeni bo? Me ju nuk flihet dot valla. Nisë me thoni gjo, duhet me përdit. I ka dalë Ruli pyet e Monikës, e mu, se Monika më mësua atje, para që bërtas gjithë. Po këtu me e bo qamet, tani ta vazhdojmë apo ta lem fare, se ju me njëri tjetrin aty jeni bashkë. Tashi, jo, të lutem, tani, të lutem. O, na fal. O, Ledion, shiko, në fakt, po ta shohësh, nga ana e Brikenës, ajo e ka bërë një farë përpjekje. Dhe është tani personi tjetër, njeriu që e do këtë që të tregoj anën e tij më të butë. Se ky i shkon kësaj e merr kështu. Po kur i shkon tjetrit, nuk po, ka njeriu ka nevojë për çik, o Arbër, un kam mos ndërhy, o Arbër, po un tash kam me ndërhy, kam me e thon gjën tjeme, është e drejta jeme me o Roger. O Roger, a ka mundsi Roger të flas?